Eriola përplaset me Romeon, po luan me Heidin si Donaldi me Trixën. Moderatori Eriola Doçi është përplasur mbrëmjen e sotshme me aktorin Romeo Veshaj, teksa diskutuan për raportin e këtij fundit me Heidin dhe sillen e tij kur Big Brother i ofroi një suite në çift. Eriola i shikon me dyshime ndjenjat e Romeos, për këtë arsye deklaroi se aktori po luan me Heidin. Madje ajo përmendi dhe raportin e vëllait të tij Donaldin me këngëtaren Beatrix Ramosaj në Big Brother VIP Albania 1, ndërsa Romeo e priti keq këtë deklaratë. Jemi ne që e kemi suportuar tek puthja e parë, ne suportojmë apo diskutojmë çfarë shohim. Unë jam nga një persona që them se historia po përsëritet, po bëhet një lojë fiktive me këtë vajzë, po më duket diçka e parë në edicionet e shkuara. Ndërkohë që Romeo pa diskutim mërzitet e kanë fjalë për edicionin e parë, historinë e Donaldit dhe Trixët, thotë Eriola. Ç'lidhje ka kjo? Nuk është normale. A jeni në tërzi? Çfarë lidhje ka dhe krahason me edicionet e tjera? Më duket krahasim i pavend, thotë Ledioni. Zgjodhe të mos kaloje momenti intime me vajzën. Unë shoh një suite ku të gjithë po përpiqen të përfitojnë një situatë që s'është normale. Egle, thot Heidit, po t'isha unë do t'kisha dalë, provokimi i ulit është i qëllimshëm dhe meritoni tashmë jep mendimin e tij duke dalë në krah çiftit. Ndërkohë që Grecian në shprehje se nuk kam dashur ta përdor kurrë ndër çiftit, por shikoi Heidin që ishte vetmuar dhe amunduar pa të keq për t'i dhënë sinjalin për t'i thënë hajde, po t'ishte tendencioz nuk do çohesha për t'u bërë mëngjes, ka thënë ai ndër të tjera.